Sot ishim po ashtu dëshmitar të tentativës së 16 për formimin e komisionit të msheft për votim, që 16 herë është duke dështuar si rezultat i bojkotit dhe sabotazhit opozitar në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Vazhdon me qenë për ne shumë absurde dhe e pashpjegueshme se si është e mundshme që deputetët e grupeve parlamentare që përfaqësojnë qytetarët në Kuvend votojnë kundër një procedure e cila do të mundësonte rrjedhën normale të funksionimit të institucionit të Kuvendit, që do të mundësonte zgjedhjen e organit më të lartë, respektivisht kryesisë së Kuvendit në gjitha pozitat e saja, që përbëhet nga gjitha subjektet politike, ashtu siç është përcaktuar me rregulloren e punës. Si Lëvizje Vetëvendosje, përpos zhgënjimit me këtë përveç parregullsi, por edhe mungesën e seriozitetit nga deputetët e Kuvendit të Kosovës dhe agjendat e tyre të ulëta të përditshme politike, jemi në pritje të vendimit të Gjykatës Kushtetuese që të sqarohet çështja e votimit të fshehtë dhe po ashtu jemi në pritje të vendimit tjetër, aktgjykimit të Gjykatës Kushtetuese që kanë të bënë me manipulimin e votave nga diaspora nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Deri atëherë ne do të vazhdojmë të insistojmë që të ketë rregullsi duke ndjekur rrugën e vetme që është rruga ligjore e përcaktume dhe e rregullume me procedurë, që është dhënia e propozimit për funksionalizimin e Komisionit për votim të fshehtë, të cilën po besojmë që është një drejtë e pakontestueshme për me e jona, për me propozu, mu votu dhe me vazhdu me rrjedhë normale, si dhe përcaktimi i kandidatit që na takon me emër e mbiemër dhe me votim me qëllim të funksionalizimit të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Nepotizmi është një fenomen në cilën edhe në definim edhe në përcaktim të konfliktit të interesit, deshëm apo jo e ka përsipër një agjencie që quhet Agjencia për Parandalimin e Korrupsionit. Dhe konsideroj që ajo duhet ta ketë fjalën e vet me qëllim që mos të ushqehet në opinion publik tema që ndoshta në thelb edhe janë të paqëndrueshme. Nuk po du me gjyku, mos më keqkuptoni. Por, kur të flasim për konflikt interesi, kur po flasim për privilegje, kur po flasim për shfrytëzimin e pozitës së pushtetit me qëllim të arritjes së ndonjë përfitimi të caktuar, për shembull, mendoj që kemi në Kosovë institucione tashmë të konsoliduara që japin mendim ose ndonjë vendim lidhur me këto çështje. Prandaj, krejt çka mund të them, është ndoshta duhet t'i drejtohemi, shumë mirë që po bëhen tema, konsideroj që fakti se diçka e tillë, edhe pse jo ligjore, bëhet temë, është ngritje e standardit në qeverisje që është rezultat direkt i Lëvizjes Vetëvendosje dhe kulturës së saj politike. Se sikurse të ktheheshim në retrospektivë në të kaluarën dhe vetëm shembujt më banal të kishim marrë parasysh se çfarë raste abuzive kemi pasë nga zyrtarë të PDK-s, LDK-s dhe AAK-s sa ishin në qeverisje, konsiderojmë që në njëjtin vend kemi të bëjmë me dy botra të ndryshme. Prandaj unë e shoh aspektin pozitiv, ngritjen e standardeve të tilla të cilët nuk kanë qenë në Kosovë, po vijnë si rezultat i kulturës së emancipimit politik që ka sjellë Lëvizja Vetëvendosje me fitoren e saj. Ne jemi në diskutim me Nismën Socialdemokrate për gjitha temat. Do të vazhdojmë t'i ndëgjojmë kërkesat dhe mendimet e tyre, e pastaj ato të diskutojmë në forumet tona vendimmarrëse të partisë dhe të grupit parlamentar, dhe se këtë kontakt jemi duke e bërë vazhdimisht, dhe jo vetëm me zotin Limaj, ne do të vazhdojmë t'i kontaktojmë secilit deputet i cili nuk e ka humbur arsyen për shkak të presionit nga partitë e tyre relevante, dhe të dalim nga kjo krizë sa më shpejt. Prandaj shfrytëzoj edhe rastin që edhe nga këtu bëj thirrje kolegëve deputetë, Ju kisha lutë që s'paku tentativën e sot ishte 16-ta, të 17-ën, të kemi diçka konkrete, sepse me të vërtet ka kalu çdo kufi të arsyes kjo punë. Përgjegjësi ka secili deputet i Kuvendit të Kosovës, pavarësisht se cilit subjekt ose grup parlamentar i takon. Por ju kisha lutë që çështjen ta shohim sa më drejt. Çka po du me thanë? Që përgjegjësia e plotë e konstituimit të kryesisë së Kuvendit bie si barrë mbi të gjithë deputetët e Kuvendit të Kosovës, pa marrë parasysh përqindjen. Qoftë edhe një person, ai ka përgjegjësi me votu, me zgjedh kryesinë e Kuvendit dhe ky është qëndrimi jonë i drejtë dhe i bazuar edhe në rregullore, edhe në vendime të Gjykatës Kushtetuese, projektligje të tjera. Prandaj, çfarëdo devijimi nga kjo, që duke dashtë me reduktu përgjegjësinë tek një subjekt politik, e me amnestu krejt të tjerët thu se janë në bahçe të babës, është me të vërtetë e papranueshme dhe nuk qëndron. Përgjegjësi ka Vetëvendosja, përgjegjësi ka PDK-ja, përgjegjësi ka LDK-ja, AAK-ja e të tjerë. Por e vetmja këtu është Lëvizja Vetëvendosje e cila po provon me bo diçka, por po bllokohet. Kjo është realiteti nga cili ne nuk mund t'i shmangemi. Për me sqaru edhe njëherë këtë çështje, nuk janë dy, janë gjithë deputetët e Kuvendit të Kosovës që ne i takojmë. Po flas për deputetë shqiptarë. Të gjithë, jo dy. Mos na mos na hup mundin kot, diqysh me na reduktu në dy, po të gjithë. Okej, kush janë ata dy të LDK-së që ju keni ofru përfitime për bizneset e tyre familjare, sipas LDK-së? Konsideroj që kolegët tanë nga Lidhja Demokratike e Kosovës nuk kanë nevojë që të sajojnë storje të paqëndrueshme, e ku mundohen ndoshta me e mbulu pafuqinë e tyre, për me i bind me zor deputetët që të qëndrojnë brena një vendimit absurd. Unë e di që LDK ka zëra të arsyes. Po, unë e di që LDK po abuzohet lojaliteti i tyre ndaj subjektit. Po mendoj që kjo punë a, nuk mundet me zgjat pafundësisht. Prandaj po sajojnë gjëra të tilla sikurse përfitime për biznes apo privilegje të caktuara. Kjo nuk është gjuha e Lëvizjes Vetëvendosje, nuk ka qenë asnjëherë dhe nuk do të dhe natyrisht se nuk është e vërtetë. A po flisni edhe me deputetë të PDK-së? Që Patjetër që po, sot më herët unë personalisht kam folë me dy a tre. Edhe kjo është, si me thonë, nuk është bre diçka që po bëhet msheft, kjo po bëhet edhe publikisht. Problemi i zgjedhjes së bllokadës. Që potencialisht munden me votu. Ta zamë nëse qysh po planifikoni jo me votim të Në momentin kur kemi diçka konkrete ose diçka të tillë, keni me pa vetë indikacionet e para që do të ishte zhbllokimi i kësaj situate. Do të thonë, bisedimet janë proces, janë vazhdueshme, janë të përditshme dhe do të vazhdojnë deri në momentin kur do të dalim nga kjo situatë. Nga këto biseda që ju thoni keni pasur, ka ndonjë luhatje të këto deputetët të partive? Gabim është me mendu luhatje, unë mendoj reflektim. Për dalë nga qëndrimi Luhatje është një Ka gatishmëri të ndonjë Po, individi për dalë ju kisha lut, unë e kuptoj, po si media ju kisha lut që të përdorim, nuk e kam fjalën këtë rast për ju, po po e shoh që si diskurs është tu dominu narrativa opozitare. Bëmi objektiv. Kjo luhatje që po quhet do të ishte reflektim në këtë rast nga pozicioni jonë. Dhe uroj që shumë shpejt do të ketë diçka të tillë. Po, a ka ndonjë shenjë që ndonjë deputet nga takimet e juaja ka qëndrim ndryshe nga qëndrimi partiak, për shembull, se PDK është shumë e sigurt në deputetët e vet? Unë mendoj që PDK-ja edhe vetë e din që krejt kjo është e kotë. Por unë uroj që ta zbut atë shtrëngim që aktualisht është duke apliku, jo vetëm PDK-ja, po edhe partitë tjera opozitare, tek deputetët e vet. Le të lejojnë që të votojnë sipas arsyesh, sepse në fund të fundit është një drejtë e pakontestueshme, kushtetuese e secilit deputet me reflektu atë çka mendon dhe atë çka qëndron. Deputet, edhe një pyetje. Po. Sa i përket profilit të Fatmir Limajt, për juve personalisht, a do të ishte i pranueshëm për pozitën e kryeparlamentarit? Edhe a ka brenda subjektit të Vetëvendosjes ndoshta deputetë nga Partia Guxo, të cilët janë kundër një propozimi të tillë si Fatmir Limaj për kryetar të Kuvendit të Kosovës? Çfarëdo qëndrimi grupit parlamentar dhe Lëvizjes Vetëvendosje për mua do të ishte i pranueshëm. Qoftë ai zoti Limaj, nëse eventualisht vendoset ose kemi diçka ndonjë marrëveshje konkrete, apo qoftë dikush tjetër që mund të jetë nga partnerët tanë të koalicionit. Kaq mund të them unë. Mendoj që jetike vazhdon të qëndrojë çështja e zgjidhjes së organit udhëheqës të Kuvendit të Kosovës, kryesisë së Kuvendit, lidhur me emra, pastaj është punë e marrëveshjeve politike që ne jemi duke insistu që të bëhen sa më shpejt. Mirë, nëse nuk ka, ju faleminderit.